25 qitësa ambulantë prej 1 qershorit ka nisur punën për gjatë qëtitores 1 majit të Pogradecit në kuadër të sezonit turistik, deri në muajin shtator. Edhe pse jemi në mes të sezonit, duket se puna për ta sapo ka nisur, kjo për shkak të numrit ullët të pushuesve dhe kapricove të motit. 18.500 lek për 3 muajt e sezonit është tarifa e vendosur nga bashkia e Pogradecit për ta, ndërkohë që kjo tarif nuk ka ndryshuar për shkak edhe të pamundësisë bizneseve për të paguar. Këtë vit ka qenë shumë dobët me vitet e para. Si shikom, tani po presim të bëhet sa më mirë. Për një javë dhe një shohim njerëzit nuk e siç e shikoni vetë. Shumë dobët këtë vit. Po përgjithsisht ka qenë xhiro e dobët. Po, këtë vit ka qenë shumë e dobët. Shpresoni që në gusht të rritet mbasa? Shpresoj po. 10 gra artizane ushtojnë aktivitetin e tyre përgjatë qytetores të pashqetësuara nga policia bashkiake, pasi bashkia vitin e kaluar me një vendim të këshillit bashkiak parashikoi që këto gra të mos paguajnë asnjë detyrim dhe të ushtrojnë pa pagesë aktivitetin e tyre.